Kafeja po shërbehet e vetme. Pransaj në tavolinën e konsumatorve në këto lokal në fush Kosovë nuk shihet kund gota me ujë. Kombinimi i këtyre dy pijeve u bëi pamundur 3 ditët e fundit shkaku i mungesës së ujit pas turbullirave që krijuan rreshtjet e shiut. Vështirësi po kemi shumë, mishteria kërkon shumë ujë me pijë, edhe për lëvorje nuk kemi shumë mjaftueshëm, është më rezervuar që kemi. Më shumë se këtu, vështirësi po kanë për shtëpi e ndërtesa banimi. Enti dhe banjoja është kryesorja, pa këto dyat, na jemi veç blokum. Kishëm bë apel që sa ma shpejt të regulohet kjo punë, sepse higjena s'është. Në kompaninë rajonale të ujësjellësit po thonë se po punojnë fort për ta kthyer të paktën përkohësisht furnizimin, që i bie disa orë në ditë. E kemi riaktivizuar brenda 24 orëve një gyp që përmes liçenit të Batllavës mbushet rezervuari Arbris, prej rezervuarit të Arbris uji shkon në rezervuarin e Shkabajve dhe prej Shkabajve shpërndahet deri te konsumatorët e Fush Kosovës. Në këtë institucion nuk dha ndonjë afat kohor se kur mund të kthehet furnizimi i plot me ujë, me që impianti për trajtimin e ujit është jashtë funksionet.